Për ne nuk ka asnjë surprizë e gjithë kjo lojë, e cila është bërë publike nga mediat për vendimmarrjen tuaj për të mos lejuar zhvillimin normal të seancës. Kemi rënë dakord, zoti Blushi, ku vajti, se the që lejoni debatin. Kemi rënë dakord për të zhvilluar 12 orë e gjysmë debat. Është kështu apo jo? Pra, 12 orë e gjysmë debat. Kemi rënë dakord për këtë, që ta dëgjojë edhe populli dhe pastaj ai na gjykon. Kemi rënë dakord sipas Rregullores, sipas manualit dhe janë depozituar të paktën për dy pikat e para të rendit të ditës, 25 edhe 57, 82 pyetje, se të paktën me matematikën jemi më mirë se ju. E, 7 herë 7. Kështu që për të gjitha këto kemi dakordësi të plotë. Dhe sa i përket pyetjeve, u sqarua më së miri, sepse imagjinoni 82 pyetje herë 3 minuta që të prezantosh ti një pyetje, ë, i bie 246 minuta ose 4 orë e pak. Ndërkohë që merrni procesverbalin e konferencës kryetarëve, se ju keni një problem shumë të madh. Ju bini dakord për të mos rënë dakord. Kemi rënë dakord, e keni sjell edhe me shkresë, verba volant scripta manent, thoshte latini, e keni sjell edhe me shkresën tuaj, dakordësinë për kohën e debatit, dakordësinë edhe për pyetjet. Pyetjet dhe i keni sjell, shumë faleminderit. Tani, për ta sjell seancën në shinat e rregullores. Në mungesë të kryetarit të grupit, zoti nënkryetari i grupit, më lejo të të them se bazuar në rregulloren e Kuvendit, neni 103, kjo është rregullorja. Ftesa juaj, kërkesa juaj për të shkelur rregulloren as sot, as nesër, as pasnesër, as pas një muaji nuk do ta marrë dakordësinë tonë. Prandaj, i nderuar zoti drejtues seancës, kryetari i Kuvendit, bazuar në nenet 49 dhe 52 të rregullores, kërkoj 15 minuta pushim për një bisedë bashkë me ju dhe dy kryetarët e grupeve prezent. Në rast se nuk do të kemi dakordësinë tuaj për të vijuar, ju bëj me dije se bazuar në nenin 49 do të kërkoj ndërprerjen e diskutimeve dhe kalimin në votim. Faleminderit. 15 minuta pushim.